Ndarjet janë gjithmonë të vështira. Dy sytë tua me ngjyrë të detit, dy buzë kuqe gjajnë me qershit. Hey, kush ta fali? Por një lidhje re mund të jetë diçka që gjithmonë keni dëshiruar. Zini pagu të reja Flex nga IPKO dhe përfitoni më shumë minuta për thirje kudo brenda Kosovës. IPKO, lidhja më e mirë.